Përshëndetje shikues të nderuar, unë jam Krasni Gashi dhe ju jeni me emisionin Drejtesia në Kosovë. 3 ditë më parë, gjykata shpalli verdiktin e saj për 15 të akuzuarit e grupeve Drenica. Shpallja e vendimit, në të cilin u dënuan me burg një ambasador dhe 2 kryetar komunash, kanë nxitur reagime dhe akuza për montim dhe ndikim politik në procesin gjyqësor. Por çfarë thon prokurorët, të cilët hetuan për 2 vite në këtë çështje, dhe çfarë thon avokatët dhe të dënuarit e këtij rasti? Në intervistat e tyre, Jonathan Rattle, kryeprokurori e Uleksit, Cezari Michalcuk, prokurori krimeve të luftës në Uleks, dhe Charles Hadway, prokurori e Uleksit, do sjellin detajet e këtij procesi. Po ashtu në intervistë për emisionin ton, versionin e tij do e paraqes kryetari i komunës së Drenasit, Nejat Demaku, si dhe të gjithë avokatët mbrojtës të dënuarve. 2 vite më parë, policia e Uleksit në një aksion të saj arrestoi general Sulejman Selimin, ish komandanti përgjithshëm i UÇK-s. Së bashku me të u arrestuan Samil Ushtaku, ish komandanti zonës së Drenicës, si dhe 13 pjesëtar të UÇK-s. Dyshimet ishin se pjesëtarët e UÇK-s kishin kryer krime gjatë vitit 1998-1999. Pas një procesi të gjatë gjyqësor, të mërkurën gjykata themelore e Mitrovicës shpalli fajtor 11 nga 15 burrat e Drenicës. Të datës 12 dhjetor 1999, Samil Ushtaku dënohet me 12 vjet burgim. Sulejman Selimi dënohet me 6 vjet burgim. Me vendimin e gjykatës, Sulejman Selimi, ish komandanti i UÇK-s dhe ambasadori i Republikës së Kosovës, u dënua me 14 vjet burgim në akuzat për cënim të integritetit trupor. Samil Ushtaku, ish komandanti i UÇK-s dhe kryetari i komunës së Skënderajit, u dënua me 12 vjet burg. Gjykata gjeti se Ushtaku është fajtor për vrasjen e një civili në afërsi të fshatit Galic të Bushtresë. Të fajshëm në akuzat për lëndim të integritetit trupor u gjetën edhe Jaher Demaku, Zeqir Demaku dhe Isni Thaçi, të cilët u dënuan me nga 7 vjet. Ndërsa të akuzuarit e tjerë, në mesin e të cilëve kryetari i komunës së Drenasit Nejat Demaku, vëllai i tij deputet Fadil Demaku dhe vëllezrit Agem Dritan Bashkim dhe Selman Demaj, u dënuan me nga 3 vjet burg secili për akuzat për cënim të integritetit trupor. Në grupet e Drenicës, gjykata nuk gjeti fakte të cilat argumentanin se në këtë zonë të akuzuarit e tjerë Sabit Geci, Sahit Jashari, Ismet Haxha dhe Avni Zabeli kishin kryer krime. 4 të akuzuarit u lanë të lirë me vendimin e së mërkurës. Prokurorët e Uleksit, të cilët hetuan këtë rast, thonë se zbardhja e ngjarjeve ishte një sfidë për ta. Dje ka përfundu Drenica 1 dhe Drenica 2. Çka është vlerësimi i prokurorisë, a jeni të kënaqur me vendimin? Well, I think yesterday everybody would agree was an important day for justice in Kosovo. Whether you agree or disagree with the verdicts, I think they are very significant, and I think it is a significant step forward in terms of the administration of justice and the seeking of justice in Kosovo. I think that's extremely important, and yesterday cannot be minimized by anyone. Ju po thoni që ka qenë një proces i pavarur dhe i paanshëm gjyqësor. Në anën tjetër, avokat mbrojtës po thonë që ky ka qenë një proces politik edhe i ndikuar. So you need to turn to the prosecutors in charge of the case, but my view is this case was built and proceeded and prosecuted on evidence. The witnesses and the victims that were heard had great courage and testified. That's what needs to be answered, in my view, is that if you paid attention to the case, you would understand that this case proceeded on evidence of the victims and the witnesses on their own. Ku po e marrin avokat këtë vlerësim që ata po thonë që vendimi është politik? Në çka po e bazojnë ata? There is definitely nothing political about this case, so this has to be stressed. We base the case, as the chief said, on the evidence, facts, and the law. The judges agreed with us, and we believe that if the judges decided that some people should be convicted or acquitted as well, this is the judicial process and only judicial process. It's got nothing to do with politics. It's got nothing to do with the positions of certain people in the society.
in the political life of Kosovo. So I should really separate the two things, politics and the law. We as the prosecutors of ULEX and also Kosovo prosecutors are just bound by the law, facts, and the evidence, and that's it. Avokat po e kontestojnë kredibilitetin e këtyre dëshmitarëve. Po thonë që ata kanë qenë të ndikuar pe i prokurorëve dhe në shumë pjesë ata dhe I kanë ndru deklaratat e tyre dëshmitarët. Well, this is the job of the defense to question the credibility and other aspects of the statements of prosecution evidence, prosecution witnesses. But as it is evident, the judges considered our crucial witnesses absolutely credible for this case. And that's why we've got the outcome as we have. Avokatët e kanë përmendur që dëshmitari I që ju po e quhni kredibil ka pas probleme psiqike sipas tyre. The defense during the trial tried to explore this issue, but the judges disagreed with that, and they considered this witness credible. Qysh janë mundu avokat me kontestu kredibilitetin e dëshmitarit ta? The success of this case is based totally and solely on the courage of the witnesses who gave evidence. As is well known, this is a case that involved very, very high profile, very prominent individuals. And it takes a lot of courage to be able to speak truth to power, as we say in this matter. They were brave to come forward. They were brave to give their evidence. They were brave to trust us in terms of handling their evidence. All they wanted was to be heard, to have someone hear them. We did that. We presented the evidence to the court, and the court judged, after everything was said and done, from our presentation of the evidence to the defense challenging of the evidence, especially as you mentioned in relation to witness A, and they found that the testimony of the evidence that we presented, the courage of the brave men and women who gave evidence in this case, to be credible and to find that those who were convicted were in fact guilty beyond a reasonable doubt and appropriately sentenced. Pra asaj që kemi pa gjatë procesit, është I vetmi dëshmitari A I cili nuk e ka ndru deklaratën e thonë cilën e ka dhënë prokurori. Dëshmitarë tjerë edhe pse kanë qenë mbrojtur kanë pas shmangje prej deklaratave cilat I kanë I kanë dhënë gjatë fazës hetimore. Pse ka ndodhur kjo? We're not going to revisit the evidence for you. All right, you have to understand that there has been a verdict. Those witnesses have been heard, both in direct examination and in very skilled cross-examination by defense lawyers. And it is not for us at this time to decide what we believe is credible or not. That ruling has already been made. As I indicated, we will review the judgment in its entirety when it's official and decide on any appeals. Po ka në arsye pse këta dëshmitarë tjerë kanë ndru deklaratat, kanë pas shmangje në deklarata, madje kanë thënë që nuk I kanë thënë këto fjalë të prokurorit e ULEX-it. Again, we're not going to litigate the merits of the case. We're not going to do that. We will say that this matter will be under appeal, most likely by prosecution and defense. It's a very complex case. There'll be issues both for the prosecutor and the defense to review on appeal. So those are questions really that go to the appeal, not to us. Njëna për arsye pse rasti Drenica në edhe dy është hetu pe prokurorëve të ULEX-it është se prokurorët vendor nuk kanë mujt me hetu këtë punë. A beson që ka në prokurori speciale prokurorë vendor që kishin mujt me kry këtë hetim? That's a fair question. I think in the beginning, years ago, when the law on SPRK was first drafted, I think there was a sentiment that these are very difficult cases in the region, and you have to understand that thinking has changed, and the law has been amended. The law has been amended. As you're aware, there is a local chief of SPRK, and that person is in charge. So I think you will understand the law has changed, the thinking has changed, and the movement is in that direction, without a doubt. Përfundimisht ka deklaratat dëshmitarëve të cilat janë ndru. Çka komandon ata? In this trial, we had a number of witnesses who gave evidence in favor of the prosecution. They were extremely courageous to do that. We could observe during the trial that there were some moments where they were extremely hesitant to speak, but at the end of the day, they gave evidence supporting the prosecution case. It is also true that some of the prosecution witnesses did not repeat their stories. They told in the pre-trial proceedings, but I would say the most difficult issue that we are all facing in the prosecution and also in the framework of any criminal case
is that the Criminal Procedure Code, which is currently in place, prevents the prosecution and the defense, of course, to use the pretrial statements of witnesses. And we sometimes face a situation when the witness comes to court, you have his pretrial statement in which he said something, but he comes to court and tells the court something completely the opposite. And because of the problem in the legislation, you cannot almost in any way use his pretrial statement. You can only in limited circumstances confront the witness with his previous statement, trying to make it part of the evidence during the trial. So I would say in this case, one of the main problems with the witnesses was really the law that prohibits us from using their previous statements that they gave before the prosecutor. Prosecution office, in our view, is the agency of the state, and the statements given before the prosecutions, the statements should be somehow credible, should be somehow we should be unable to use them during the trial somehow, but the law prevents us from doing so. Kur flasim për viktimat, ajo që është evidente në këtë rast është edhe cila po përmendet prej avokatëve është që zoti Lushtaku është dënuar për një vrasje, nuk dihet kush është viktima. We do know who the victim is. We're very well aware of that. That victim was a human person, and that person died at the hands, the court says, of that offender. So that's all that we need to know. A dini emrin e personit vdekur. Obviously, the court didn't require that as a piece of evidence. The evidence was compelling on its own. Në rregull, po flasim që gjyqi e konsideron këtë si dëshmi, mirë, po ajo që avokat po thonë është që nuk ka emër, nuk dihet kush është vrarë, edhe nuk dihet ku është trupi I të vrarit. This happens in every single criminal jurisdiction that I know of. It's not unusual. This can happen, where you can have, it's happened in the region, it's happened in my country, it's happened in European countries, it's happened in many different jurisdictions. It's not a requirement of the law. I understand that there may be a sentiment that it should be, but it's not. It's not a requirement of law, and it has happened and does happen on a daily basis in many jurisdictions. E që shpjegohet fakti që me gjithë këto hetime nuk është mërrimu gjetë kush është viktima. So I'm not going to reinvestigate or relitigate the case for you. All right? If you paid attention to the case, you would know the answers to these questions, but I have to say that the matter will be under appeal, most likely by the defense, by the prosecution. That's the correct forum. That's the correct venue for your questions. Çështje tjetër e cila është kam mbet pa përgjigje është që zoti Samir Lushtaku gjatë kohës sa ka qëndruar në ÇKUK është arratis prej qendrës e cila është quajtur qendra e paraburgimit në ÇKUK. A mund na dhon shpjegime ku keni mërrimin e hetimet për arsyet se pse ka ndodhur krejt kjo? If there was an investigation on that matter, I would say the following. We do not comment on ongoing investigations, neither to confirm nor deny activities or other, and you know that. Njëra është prej gjanave që mu më bën shumë kurioz dhe kam kërku përgjigjen në ju edhe gjatë vizitës kur keni qenë që ÇKUK është arsyeja pse ju keni qenë në vizitë te grupi I personave të cilët është thënë që janë duke protestuar për me mbrojtje Samir Lushtakun brenda qendrës klinike universitare. A mund të na shpjegu edhe sot më na dhënë arsye pse keni shkuar në ÇKUK? Once again, if there's an investigation, I would not comment on ongoing investigation, either to confirm or deny activities or other, and you know that. A mund të na tregu a keni shkuar për me hetu apo për me negociu në atë rast? We do not comment on investigations. Kisha dashur me ditë prej prokurorëve të rastit që janë marrë me këtë punë, sa ka qenë e lodhshme me u marrë me një hetim I cili është u kry për diçka që ka ndodhur para 16 viteve. Again, you mentioned challenges. The fundamental challenge in this case dealt with possible witness intimidation. As I've stated earlier in this session, dealing with who we were dealing with and the positions they hold, the influence that they wield. Intimidation is a very real issue, not just in this case, but in other high-profile cases handled by this office. So gaining the confidence of the witnesses to assure them that they can come forward, we can provide protective measures, they can tell their story, they can be heard, they can speak truth to power. That is probably the fundamental challenge faced in this case. And again, I cannot emphasize enough, if there are heroes in this case,
It is those witnesses who are brave enough to come forward and to give their evidence. Even in terms of those witnesses who may have gone against their pretrial testimony, what they said in court was valuable, not just to the prosecution, but to the process as a whole. And if there's one message that can be taken out of this case, it is you can have the strength to come forward. You will be heard. You will have your day in court. For us, even if the process results in acquittals, but the case was handled in accordance with the rule of law, in full compliance with the legislation, we should always say that this is a successful issue for the justice system, because the rules of law were observed, the procedures were followed, the rules of the games were fair, and you've got the judgment, conviction or acquittal, partial conviction, partial acquittal. But for the issue of the rule of law in Kosovo, this case is important also because this verdict was issued in compliance with all the rules. We believe that they should be binding for Kosovo and they should be promoted in Kosovo. So this case could be also perceived as some kind of model case in relation to how the case should be investigated, prosecuted and tried, especially in relation to war crimes. I have to agree with that. Whether you agree with the verdicts or you disagree with the verdicts, whether you like the fact that people have been convicted or that you don't like the fact that they've been acquitted, the point is that the administration of justice was the real winner in this. Is that this case, extremely long investigation, very difficult prosecution over a long period of time with witnesses, with victims, with protected witnesses. At the end of the day, there were verdicts. And those verdicts are well reasoned in our view. We will look at the formal judgment and there will be appeals. But this is the process. This is the exact process of the rule of law in which we need to engage from now on moving forward. This is the way forward, where you have trials, you have the contest between the prosecutor and the defense, you have that chalice, that difficult elixir of evidence. And when we have that, when we move forward with this is a catalyst for justice. It's a very difficult process, but at the end of the day, this is what we're looking for. And this is, in my view, a model prosecution for the administration of justice in Kosovo. Pas verdiktit, një pjesë të dënuarve janë para burgim. Po mendoni që kanë me vazhdu me qëndru në ÇKUK apo duhet me mbajt në qendrat e paraburgimit? I'm 100% sure that I don't know the answer to that. It's not up to me. As you are well aware, it's up to the judges, the court, and the correctional service. It's not up to me. So I just have no comment on that. Ishte kjo intervista me shefin dhe 2 prokurorët e Uleksit, të cilët u morën me rastin Drenica. Ata na thanë se gjatë procesit patën dëshmitar të intimiduar, ndërsa patën probleme të i bindin dëshmitarët të mbrojtur të thonin të vërtetën. Prokurorët na thanë se presin që çështja të apelohet në gjykatën e apelit. Megjithatë, e quajtën procesin një proces model. Të njëjtën gjë është duke e pritur edhe pala tjetër. Në gjatë demaku, kryetari i komunës së Drenasit është dënuar së bashku me 3 vëllezërit e tij. Demaku pret se gjykata e apelit të vlerësojë ndryshe provat e paraqitura në këtë rast. Kërkush nuk mundet më mbind, do të thotë që nuk ka pas prapavi për vetë faktin se prej kur ka filluar si proces, se sa ka pas bazë, do të thotë prokuria, sa ka mujt me argumentu absolutisht, ne të pak nuk kemi bind, edhe besoj gjithë opinione që ka përcjellë do të procesin prej fillimit. Fakti se ku është mbajtur do të gjykimi, ne dim pjesën veriore, kur ne vetë kemi pas vështirësi, vazhdimisht do të thotë me shkunat pjesë, ordash minal, automjetet, në pjesën në anën tjetër do të turës me kalu, përmes jo me polici, jo. Do të thjesht është mbajtur në një vend ku absolutisht nuk funksionon ligji. Edhe mënyra do të thotë që kanë qenë sallat rregulluar, ku nuk respektohen do të thotë normat që janë absolutisht në Kosovë, ose ligjet tona, kryet përshtypja që i krejtësisht në një vend tjetër, po mos të kontestoj këto, po këto i morë parasysh që ka pas hapësinë edhe mundësi do të mbahet në Prishtinë, për shembull. Sidoqoftë, gjitha këto kanë krijuar një përshtypje do të thotë që ky është një proces do të thotë që i dihet fundi, ose cili do të jetë përfundimi. Jam i bindur të thotë, edhe pse ne jemi në një situatë që
është vështirë që ta bindim me opinionin, do thotë që ne nuk kemi të bëjmë me absolutisht me çështjet për të cilat akuzohem, po jam i sigurt që do ta dëshmoj koha këto. Unë jam i bindur jo vetëm për vetë, thotë që po edhe për gjithë grupin, që absolutisht nuk kanë të bëjnë me këtë çështje, absolutisht nuk ka të bëjë me krime lufte. Edhe jam i sigurt që e gjithë kjo po bëhet, gjithë kjo akuzë, thotë ky dënim ndaj neve të bëhet për shkak se ne kemi qenë luftë. Thotë kjo është arsyeja. Normalisht na kemi qenë, unë kam qenë ushtar, personalisht kam qenë ushtar, do thotë në ushtrisë shërlimtare, kam qenë brigadën 111, edhe një ushtar në luftë ka për detyrë me luftu. Unë jam mundu me kry detyrën time, po ne kemi luftu kundër ushtrisë dhe policisë serbe, dhe duhet bëhet ky dallim. Zotri Demaku, gjatë luftës, a e ka në shtab përgjithshëm Likovës? Jo, absolutisht. Unë në shtab përgjithshëm s'kam qenë asnjëherë, brenda shtabit përgjithshëm. Për gjëja ku thuhet edhe procesi që ka pas qendër ndalimit. Për shkak se unë nuk kam pas pozita, do thotë me qenë shtab, kam qenë kur i rinë mosh në atë kohë, edhe kam qenë në një brigadë, do thotë kur kemi pas bazën në vend tjetër, në lokacion tjetër, do thotë, në brigadën 111. Edhe unë jam qenë i befasuar kur edhe pse ndaj meje vetëm thuhet se gjë që më ka pas, dhe shmitare më ka pas një ditë, ose një natë, do thotë, kur kam qenë në Likovë, që nuk është e vërtetë. Për shkak se na e dim, do thotë, se u çuker në atë kohë se nuk ka pas një shtab të përhershëm, do thotë, për shkak se ka qenë periudha kur luftimet vazhdueshme edhe shtabi i përgjithshëm ka lëviz në atë kohë. Po mu më habitë një element, do me përmend, do thotë, ne e dim se vazhdimisht edhe ka pas takime zyrtare pikërisht në shtabin e Likovës edhe gjatë luftës. Ne e dim ka qenë Christopher Hill. Thotë ku kanë qenë vëzhguesit ose BE-s, ka qenë William Walker. Edhe ka qenë Amnesty International. Edhe sa organizata tjera që kanë vizituar, do thotë, edhe asnjëherë nuk është raportu që në Likovë ka një qendër ndalimit. Edhe prej deri në 2011, do thotë, dhe i gjithë procesi fillon në 2011 e kënej. Do thotë, e gjithë kjo vjen në një përfundim që kjo do të më shqyrtu, do thotë, edhe më ditë se realisht çka ka ndodhur me këtë proces, po edhe me procese tjera. Zotri Demaku, a keni me bë ankesë ju? Po sigurisht, na do të shfrytëzojmë, do thotë, janë procedurat, për shkak se na pamartësoni tash edhe më herët. Vendimin e njohëm si vendimi i shkallës parë. Presim gjykimin me shkrim, për shkak se me shkrim nuk është shpërndarë ende. Edhe afati është 15 ditë për ankesë në gjykata e apelit, edhe besoj që gjykata e apelit edhe duhet të marrë për bazë provat. Nejat Demaku, kryetari i komunës së Drenasit, është dënuar me akuzat se ishte në Likovë gjatë vitit 1998-1999. Demaku na tha se gjatë asaj kohe nuk ishte qenë asnjëherë të vetme në fshatin Likovës. Tom Gashi dhe Gregory Guy Smith kanë mbrojtur Sulejman Selimin. Ata presin që gjykata e apelit të ndryshojë vendimin e gjykatës themelore. We fully intend to be appealing this verdict. Our position remains as it was during the trial itself, as well as during the arguments, which is that the testimony and evidence of witness A is not worthy of belief. Mendoj se asgjë tjetër nuk duhet të themi përveç atë që tha kolegu i ynë, i cili ka qenë avokati kryesor në rastin e zotit Sulejman Selimi. Është tepër e vështirë me besu se gjyqtarët ndërkombëtar bin vendime të drejta në raport me komandant dhe ushtar të UÇK-s, posaçërisht kur me një diagnozë të një personi të smur psiqik, i dënojnë më tepër se gjysmë shekulli me burg, të gjithë thuja se i dërgojnë në paraburgim dhe dikene dënojnë për lëndime trupore të jetë të lehta më tepër se për vrasje. Guy Smith dhe Gashi presin vendim ndryshe nga gjykata e apelit. Të njëjtën gjë e pret edhe Arjanet Koci, mbrojtës i Samil Ushtakut. Ky vendim është vendim i shkallës parë, kemi bazë të fortë për ankesë, kështu që besoj që në shkallën e dytë do të korrigjohet kjo padrejtësi, ta them. Zoti Ushtaku është dënuar
sipas dëshmisë së dëshmitarit mbrojtur, i cili ka pas diskrepancë në dëshmi dhe këtë e pranon edhe gjykata. Prandaj unë mendoj se kom bazë mirë për ushtrimin e ankesës. Faleminderit. 11 pjesëtar të UÇK-s të akuzuar në rastin Drenica 1 dhe 2 u dënuan me 65 vite burgim për krimet e kryera në zonën e Drenicës gjatë vitit 98-99. Mbrojtja pretendon se vendimi është bazuar në dëshmi të pavërteta, ndërsa nga ana tjetër, prokurorët na thanë se ka pasur dëshmi kredibile të cilat vërtetuan vrasjen dhe rrahjet gjatë luftës. Fadil Demaku, deputet i Kuvendit të Kosovës, u dënua me 3 vite burgim. Ai thotë se nuk ishte gjesht në ato që prokuroria pretendon se ishin krime. Konsideroj që është një vendim i padrejtë për të gjithë të akuzuarit dhe jam i bindur që më shpejt në fazat e tjera të gjykimit drejtësia do të vinë në vend. A ka me shpresë për drejtësi? Të gjithë angazhoni për drejtësinë këtë vend. Me nga 3 vite burgim në procesin Drenica u dënuan edhe 4 vëllezërit Demaj. Avokatet e tyre paralajmërojnë ankesa në vendimet e gjykatës. Si e komentoni vendimin e djeshëm të gjykatës? Vendimi është i padrejtë, na do të apelojmë në shkallën e dytë, në një vendim të tillë nuk jemi pajtimit, ashtu që edhe dje prokurori ka kërkuar masën e paraburgimit, edhe pse seanca kryesore me shpalljen e gjykimit përfundoi, mbrojtja 1 zëri e ka kundërshtuar në tërësi. Ashtu që i mbrojtërim dhe disa të tjerë gjin në liri. Është obligim edhe parashihet me kodin e procedurës penale, do të thotë se gjykata duhet ta bazojë aktgjykimin e vet vetëm në prova të cilat shqyrtuan gjatë shqyrtimit kryesor. Gjatë shqyrtimit, domethënë kemi pas vetëm një deklaratë një dëshmitarit A, e cila për palën mbrojtëse, e unë besoj edhe për gjithë ata që kanë marrë pjesë në gjykim, ka qenë një dëshmi e cila gjykata nuk i është dashur me dhënë besimi i plot, me qenë se ka qenë kontradiktore edhe në raport me klientin tim. Drejtësia në Kosovë ka kontaktuar edhe me avokatin Artan Qerkini dhe Imer Ahmetaj. Qerkini, i cili përfaqëson Isni Thaqin, na ka thënë se do ushtroj ankesë ndaj vendimit të cilin e ka konsideruar të padrejtë. Do ushtroj ankesë për shkak se në këtë proces standardi i provëshmërisë ka qenë shumë i ulët, pasi që prokuroria nuk ka arritur të vërtetoj rastin për te dyshimit të bazuar. Ndërsa avokati Imer Ahmetaj, i cili mbron Agim Demajn, po ashtu ka paralajmëruar ankesë. Normalisht se do ushtroj ankesë ndaj vendimit të cilin ne e konsiderojmë si të pabazuar në fakte dhe prova materiale. Gjatë procesit, në asnjë rrethon nuk është vërtetuar fajësia e klientit tim. Konform prova cilat ne i kemi dispozicion, prova cilat janë administruar gjatë seancave të shqyrtimit kryesor, do të bëjmë ankesë dhe jemi të bindur që ky aktgjykim nga ana e gjykatës së apelit do të prishet, për arsye se nuk është dëshmuar për të dyshimit të arsyeshëm. Keni me bë ankesë? Ankesë patjetër. Nga të gjitha këto që ka i ceka, ankesa është e pashmangshme, në që gjykata e shkollës dytë ketë ose të merë një vendim meritor, duke menduar se gjykata e shkollës parë ka marrë një vendim që nuk ka mbështetje në ligj. 11 pjesëtarë të ushtrisë lirëtare të Kosovës u dënuan me 65 vite burgim. Prokurorët e rastit na thanë se pati mjaft prova për të argumentuar këtë aktgjykim. Mbrojtësit në anën tjetër po pretendojnë se gjykimi u bazua në deklaratën e një dëshmitari me probleme psiqike. Bajram Mava, njëri nga avokatët e këtij rasti, thotë se ky aktgjykim është skandaloz. Aktgjykimi, sipas mendimit tim, është aktgjykim skandaloz. Për çfarë arsye është skandaloz? Në karrierën time, e veçmas pas luftës, në të gjitha rastet të cilat kanë qenë të iniciuara, qoftë nga policia unmikut, apo nga gjyqësia unmikut, prokuroria unmikut, apo edhe nga Uleksi, unë kam qenë avokat mbrojtës në njërin prej të dyshuarve. Ky rast ka qenë rast i diferencum në raport me ato raste ku kam prezentuar unë si avokat mbrojtës. Ky rast në tërësinë e tij është bazuar vetëm në dëshminë e dëshmitarit A. Dëshmi e cila për shkak të kundërthanjeve që i ka patur mes veti
dhe për shkak të kundërthanjeve të cilat kanë qenë edhe me dëshmitarë të tjerë që janë dëgjuar, sipas mendimit tim ajo dëshmi nuk mund të jetë kredibile dhe gjykata nuk mund ta bazon në gjykimin vetëm në një dëshmi e posaçërisht në atë dëshmi e cila ka kundërthanje dhe nuk ka mbështetje me asnjë provë tjetër. Të mbrojturin tim, Zeqir Demakun, dëshmitari e përmend vetëm në një rast, e përmend vetëm edhe ato e përmend shishasi. E kom po edhe atë që ka qenë prezent. Dhe në mes tjerave edhe aj njëherë më ka rrasë si kurse dhe të tjeret. Prandaj, këtë dëshmi e bojnë jo të përshtatshme, e të bazuar akt gjykimit. Se si do të shkruhet akt gjykimi, unë tash për tash nuk e di. Edhe me më pas thanë dikush. Bas këtë asaj që ka zhvillue në procedurën e hetusisë dhe në shqyrtimet gjyqësore, edhe të akuzuarit tjerë, por edhe i mbrojturim që do shpallet fajtor, pasi që janë administruar të gjitha provat, për mua kjo është nonsens i llojit vet. Pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur mu nga shkaku se kohët e fundit është quhe pluhur i madh në raport me punën e Uleksit, në raport me punën e gjyqtarëve të Uleksit, nga aspekte të ndryshme, për cilat edhe opinioni kosovar është informuar. Kundërthonjet në dëshminë e këtij dëshmitari janë aq të mëdha sa që edhe një jurist sa do i thjesht me një përvojë shumë modeste ka mund t'i vlerësoj edhe mos t'ia fal besimin atë dëshmi ta shpall si dëshmi të pabesueshme. Dëshmia e dëshmitarit ta nuk është mbështet me asnjë provë të administruar në shqyrtim kryesor. Në fakt, kryetari i trupit gjykos ka thonë se është mbështet nga dëshmia e bashkëshortes tij. Është e vërtetë se bashkëshortja e tij ka dëshmuar në disa rrethana se kinse burri i saj ka qenë i ndaluar, ka qenë i maltretuar. Por është e vërteta tjetër, se ajo dëshmitare ka deklaruar se kur ka shkuar në polici ka shkuar bashkë me burrin e saj, se në polici kanë qenë një dhomë kur e ka dhënë dëshminë bashkë me burrin e saj, edhe në vazhdimsi gjatë marrjes pyetje nga mbrojtja ka deklaruar ai më ka thonë, ai më ka thonë, ai më ka thonë. Pra kemi të bëjmë me një dëshmitare që flet për atë çka i ka thonë dikush e jo për atë që i ka pa me sy. Ai flet kinse për lëndime. Ai është kundërthonse me vetë burrin e saj sa i përket lëndimeve. Thot burri ka pas 6 britësyme, a në fakt ai deklaron se i ka pas 4 britësyme. Po eksperti mjeku ligjore nuk i ka vërtetuar këtë rrethon fare. Nuk ka mund me vërtetuar se s'ka prova, nuk ka ndodhur ajo. Edhe sa i përket lëndimeve tjera, po ashtu ekspertja ndërkombëtare nuk i ka vërtetuar se ka shenja, sikur në që kam një shenjë që jam prej me brith kur jam ka një ri, edhe që ku kam shenjë edhe muna me thonë ka rrej filion fisteku. Por se ka ndodhur ndonjë rrahje nuk e ka dëshmuar askush. Në një proces gjyqësor i cili zgjati rreth 2 vite, 11 ish pjesëtar të UÇK-s, përfshirë komandantin Sulejman Selimi, komandantin e zonës së Drenicës Samilo Shtaku dhe eprorë të tjerë, u dënuan me 65 vite burgim për krimet e kryera në vitet 98 dhe 99. Lufta në Drenicë kishte filluar në vitin 1998 dhe në të pati shumë viktima. Deri më tani, prokurorët ndërkombëtar nuk kanë akuzuar persona të nacionalitetit serb për këto krime. Zotërat, nëse ky rast po thani që është kryer me sukses, në zonën ku kanë vepruar këta epror, ka pas edhe krime tjera, mirë po ka pas krime të kryme prej anës serbe. Qytetarët atje po ankohen që Euleksi ka hetu vetëm komandant të UÇK-s edhe jo pjesën tjetër. A jeni të bëjë diçka për me i kryer hetime për krimet që kanë ndodhur në atë pjesë? You have to understand that SPRK proceeds on the basis of evidence. In fact, we do not review our cases in terms of ethnicity whatsoever. Prosecutors go where they can find evidence of those crimes. That's what we prosecute, that's what we investigate. You have to understand that we have a very good working relationship with other war crimes prosecutors in the region, including Belgrade.
And this is extremely important. You have to understand that we need to have a good relationship with prosecutors, our brother prosecutors in different regions, and that cooperation, that mutual legal assistance is incredibly important. That's what's being focused on, and that's what we're working towards. Po për sa hetime, ne kemi qef me pas numra, me ditë sa hetime janë të zhvillu, për ju të regu njerëzve që nëse ju jeni të punu me i zbartë ato krime të kanë ndodhur në atë zonë. In terms of war crimes, I'll turn to our head of war crimes. He can tell you about the exact number of ongoing war crimes investigations. At the moment, we've got a number of cases opened against members of both ethnicities, Serbs and Albanians alike. After the program, I could provide you with precise statistics of the crimes. I don't have them in front of me. What I would like to say is that we, as my boss has just mentioned, we never prosecute or investigate cases on the basis of ethnicity or nationality. We are guided just by the evidence. If there is evidence, we prosecute the case. If there is no evidence, we close the case. And this is just for us the bottom line. Po ajo që po ankohen njerëz është që ka vetëm shqiptarë të burgosur në Kosovë për krimet e luftës, ka shumë pak serbë, ndërsa ana tjetër është që viktimat shqiptare janë shumë më shumë. Well, statistically speaking, you're right, but there are a number of reasons for that, and the primary reason for that is that even if you have several cases against Serbian perpetrators, all of them reside outside of Kosovo, and this is the primary problem that we have, because to prosecute people here, we've got to extradite them from Serbia. As you well know, for legal reasons and also political reasons, this process is extremely difficult. And this is the most important issue. The perpetrators simply reside outside of this jurisdiction. This is what is extremely important, that we have a very good working relationship with war crimes prosecutors in the region. That is important. Po thoni që keni marrëdhënie të mira me prokurorët, pyrin po s'kem pa akt akuza ende për masakrat e mëdha që kanë ndodhur në Kosovë. Kur mund me ardhur akt akuza? Kur kanë me ndodhur këto akt akuza? Well, I would disagree with that, actually. There have been indictments. There have been indictments in Belgrade, and people are aware of those indictments. The indictments in the Globovac area, and the Kuks case, that was, as everyone is aware, a significant cooperation between this office and Belgrade prosecutors. That resulted in indictment, it resulted in convictions, and now under appeal. But you need to understand that a lot of the work the SBRK does is not seen. The reason for that is because it's investigations, and we cannot comment on ongoing investigations, whether to confirm or deny activities or other. So a lot of our work, the bulk of our work, you will not see. So it's very difficult to answer that. Ashtu vazhdu ky shkëmbim informatave, dim që pe qershorit prokurorinë speciale udhëheq një prokurore vendore. Ashtu vazhdu shkëmbimi informatave me prokurorinë e Serbisë apo është ndërprej? We are taking steps at SBRK, as everyone is aware. We're taking steps to hand over jurisdiction, conduct, and the cases to local prosecutors. You know that we're doing that, and we're making good progress on that. You'll be aware that recently the KPC has voted that the War Crimes Department shall be formed in SBRK locally, and that we are going to staff and fill that department. And we are handing over material. There's very good cooperation within all of SBRK. So our cooperation with Belgrade is assisted by that, and we're moving forward in that direction. Shikues të nderuar, mbetet gjykatës së apelit të vendos nëse vendimi I shkallës së parë është konform ligjit. Ne kaq kishim për sonte. Ju mund të na shkruani në kallzo.com. Unë tani po I lëm rubrikën policia. Dhe deri të premten ardhshme nga unë Kreshnik Gashi, mos e shkelni ligjin.